Një aktakuzë e Jack Smith dhe një nënshkrim i saj nga Nicolas Guillou peshojnë ende rëndë mbi historinë e luftës së Kosovës për liri dhe jetën e katër figurave kryesore të saj, Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Rexhep Selimit. Një proces ky i drejtësisë i cili që nga fillimi u përcoll me akuza për devijime juridike dhe qasje politike. Por karma me gjasë ekziston. Të dy këta, ku njëri si prokuror përpiloi dhe ngriti një aktakuzë që e portretizonte Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës si ndërmarrje kriminale dhe tjetri si gjyqtar e konfirmoi atë duke lëshuar urdhër arreste, sot po përballen me sanksione, kufizime dhe hetime nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për dallim nga Haga, ku veprimet e tyre kanë kaluar pa mbikëqyrje dhe pa pasoja, në SHBA po ndodh e kundërta. Në mbrojtje të demokracisë dhe institucioneve, po ndëshkohet përdorimi i drejtësisë si armë për të goditur politikisht. Jack Smith ishte prokurori që në vitin 2020 ishte i gatshëm të merrte përsipër ngritjen e një aktakuze të re me raste të vjetra të gjykuara, por kësaj here me qëllimin që ta paraqiste UÇK-në në tërësi si kriminale dhe që do të devijonte narrativën historike të luftës së Kosovës për liri. About KLA crimes. Ai këtë dokument e përpiloi ndër të tjera edhe me prova të ardhura nga Serbia. Smith u përfshi në ngjarje politike përmes drejtësisë, si në rastin kur lëshoi njoftimin për aktakuzë, pikërisht në kohën kur Hashim Thaçi po udhëtonte drejt Shtëpisë së Bardhë për një marrëveshje që e priste në tavolinën e presidentit Donald Trump. Ai drejtoi për 4 vjet zyrën e prokurorisë, gjatë së cilës periudhë ka akuza se bashkëpunoi me ndërmjetësues të lidhur me shërbimin sekret serb për të siguruar dëshmitarë të rremë kundër krerëve të UÇK-së. Nicolas Guillou në anën tjetër, si gjyqtar paraprak që nënshkroi urdhër arrestet për Thaçin, Veselin, Krasniqin dhe Selimin, miratonte gjithçka që kërkonte zyra e Jack Smithit dhe kundërshtonte pothuajse gjithçka që kërkonte mbrojtja. Ai konfirmoi një aktakuzë të mbushur me prova të kontestuara dhe të papërfunduara plotësisht për gjykim, duke lejuar kështu mbajtjen në paraburgim të gjatë të krerëve të UÇK-së pa nisur procesi gjyqësor. Refuzoi disa herë mbrojtjen në liri dhe urdhëroi përgjime në qendrën e paraburgimit ku mbahen krerët e UÇK-së. Kjo histori e tyre në gjykatën speciale u shpërblye për një periudhë të shkurtër. Smith u emërua prokuror special për të hetuar në kohën e zgjedhjeve në vitin 2024 Donald Trumpin lidhur me përpjekjet për të kundërshtuar rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2020, ndërsa Guillou u emërua gjyqtar në gjykatën penale ndërkombëtare. Megjithatë, kjo nuk zgjati shumë. Në skenë si fitimtar u rikthye Donald Trump dhe bashkë me të edhe luftimi i padrejtësive dhe përndjekjeve politike. Sot, puna e Jack Smith në Shtetet e Bashkuara është vënë nën hetim të vazhdueshëm nga Byroja Federale e Hetimit. Gjetjet tregojnë për veprime të ngjashme me ato që ai kishte kryer në Hagë. Akuzohet se e përdori drejtësinë si mjet politik për ta larguar Donald Trumpin nga gara presidenciale, përfshirë përgjimin e bisedave private të senatorëve dhe zyrtarëve të tjerë republikanë, si dhe pagesa deri në 20.000 dollar për informatorët e dyshimtë. Smith është thirrur të dëshmojë në Komitetin e Gjyqësorit të Dhomës së Përfaqësuesve dhe një pjesë e stafit të Departamentit të Drejtësisë që kishte punuar me të është shkarkuar nga detyra. Trump dhe figura të tjera republikane e quajnë Smithin të çmendur dhe kërkojnë që ai të përfundojë në burg për veprimet e tij. Për Guilloun, ndonëse ai vazhdon të jetë ende gjyqtar në gjykatën penale ndërkombëtare, jeta e përditshme është shndërruar në një ankth. Në një intervistë për gazetën franceze Le Monde, Guillou ka përshkruar në detaje vështirësitë e mëdha që po përjeton si pasojë e sanksioneve të vendosura nga SHBA-t. Atij janë bllokuar transaksionet bankare me të gjithë ata që operojnë me dollar, për më tepër që sistemet kryesore të pagesave janë amerikane si Mastercard dhe Visa. I janë mbyllur llogaritë në Amazon, Airbnb dhe PayPal, ndërsa shpesh herë i anulohen edhe rezervimet e hoteleve. Të jesh në sanksione është si të të kthejë në vitet e 90-ta, thoshte ai për gazetën prestigjioze franceze. Rasti i Jack Smith dhe Nicolas Guillou tregon se një abuzim ekstrem me pushtetin, duke përndjekur politikisht e duke kufizuar lirinë e të tjerëve jashtë normave të pranueshme, nuk është e mundur të kalojë pa pasoja në SHBA, ku funksionon mbikëqyrja dhe llogaridhënia. Pse kjo nuk ndodh edhe në Hagë?